Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Ujë Rugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medica. Zoti Vehbi Xani u lind në 1948 në fshatin Polac të komunës së Skënderajt dhe ishte nip i gjyshërve Xheladin dhe Ajet dhe djali i prindërve Zukë dhe Miradije. Baca Vehbi ka pesë vëllezër, Aliu, tani i ndjerë, Bedriu, Hakiu, Enveri dhe Osmani. dhe dy motra, Shakja dhe Zarifja. Katër vitet e para të shkollës fillore ai mbaroi në fshatin e lindjes në Polac dhe katër të tjera në Skënderaj, për të vazhduar pastaj normalen në Mitrovicë dhe për të diplomuar në Fakultetin Filozofik, Gjuhë dhe Letërsi Shqipe në vitin 1976. Puna e parë e tij është mësues në Qirez dhe Polac, për të vazhduar pastaj si profesor në Gjimnazin e Skënderajt deri në pension. Gjatë viteve 1990 ka punuar si inspektor në shkollat për gjuhë dhe letërsi shqipe në regjionin e Drenicës. Duke qenë djalë i patriotit Zukë Xani, bashkëluftëtar i Shaban Polluzhës, ai nuk kishte si mos të ishte në krye të organizimeve gjithëshqiptare në vitin 1989 e tutje. Në fillim, me shokë tjerë si Idriz Rreci, Xhafer Murtezai, Fadil Geci, Hamzë Jashari, Sabit Istogu, Emin Dajaku e të tjerë, Pas Kuvendit të parë zgjedhor të degës së LDK-së në Skënderaj, ku kryetar zgjidhet zoti Idriz Rreci, zoti Vehbi Xani ishte anëtar i kryesisë së LDK-së dega në Skënderaj për dy mandate, deri në vitin 1998. Gjatë kësaj periudhe kohore baca Vehbi me shokët tjerë ishte në ballë të aktiviteteve të ndryshme të kohës, si pajtimi i gjaqeve, helmimi i të rinjve shqiptarë, shkollimi, shëndetësia, solidariteti, sporti, dhe kultura, financat, deri në mbrojtje dhe siguri. Me këtë rast, duhet veçuar specifikat që i kishte komuna e Skenderajt dhe mbarë Drenica, e cila ishte avangardë në të gjitha rrjedhat që do të pasonin deri në luftën e fundit të armatosur kundër pushtuesit. Për këto dhe shumë të tjera, le ta ndjekim bashkëbisedimin dhe rrëfimin e intelektualit, veprimtarit dhe patriotit të madh, zoti Vehbi Xani, që e zhvilluam kohë më parë në odën e tij në Skënderaj. Ever since the ancient time when peace only reigned. O, baca Vehbi. Po, a je si je? A je shnosh? Po je na. A je mirë si je? Je, a je mirë? Mirë të gjej. Mirë se erdhe. A je mirë? Tani. Edhe pas në gjafe pasim Po, po. Mirë se ke gjafe, a je mirë se ke ardhur. Mirë se ke ardhur Drenicë. Faleminderit shumë. Ordani. Baca Vehbi, qysh je? Mirë. Qysh je me shnet? Gjallë shnosh. Edhe Ju- koha mirë na ka marrë. Po bre, sa do rregullu. Mirë, ju si jeni? Mirë, mirë. Mirëdita, si jeni? A jeni mirë, si jeni? Vehbi, që kjo është libër kompleti i fundit. Unë i kom libra edhe do ma hershme. Po, e, po, e mendova ta prunë hapë me Rugovën, po... mirë. Për në ramë këta e rëmjes, po për 10.000 vetë vjen, po, rrës, rrës, të thonë për ka pas. Shikues nderuar, ndodhemi në Drenicë dhe në zemër Drenicës të kuqe. Ky emërtim dhe ky atribut e kuqe e ka domethënien e vet nga kohnat ma të hershme. Për sqarim, kjo do të thotë dhe simbolizon rezistencën, luftën kundër të padrejtës. Çdo e padrejtë që ju ka shkaktue shqiptarëve në Kosovë, përgjegjen dhe luftën e ka marrë kryesisht në Drenicë. Ty e përfundue edhe me luftën e dytë botnore e ashtuquajtura thënie kontrarevolucioni në Drenicë, që manifestohet dhe spjegohet me luftën dhe kundërshtinë e shqiptarëve të prirë nga Shaban Polluzha, Mehmet Gradica e shumë e shumë personalitete të ndryshme. Për të drejtën, asgja tjetër nuk kishin në anën e tyre shqiptarët në superioritet në kuptimin e armatimit dhe të luftës në përgjithësi përveç të së drejtës. Dhe si duket, fuqia, forca, përparësia po qëndrueka në të drejtën e jo çdo herë në armatim, në tankse. e në pushkë. Shikues të nderuar, ju thashë në fillim, nuk ndëgjuat gabimisht. Ndodhemi në një odë të Drenicës, më saktë në komunën e Skënderajt, për ta zhvilluar një bashkëbisedim me një njeri të veçantë. Ky është Vehbi Xani, djali i Zukës, Zukë Xanit. Zuka ishte bashkëluftëtar i Shaban Polluzhës, një kundërshtar i tmerrshëm kundër të padrejtës që ju shkaktojke shqiptarëve në atë kohë. Sot do të bashkëbisedojmë në odën e tij për të na rrëfyer për të kaluarën, për aktivitetin, veprimtarinë e tij tani të trashëguar edhe prej babgjyshit e babës tina që kanë qenë luftëtarë të njohtur kësaj ane. Tek Vehbiu takohen modestia, intelektualiteti, qëndrueshmënia dhe dashuria dhe njerëzillëku. Është njeri që me të hulumtuar të njerëzve të kësaj ane dhe me komunikim me komunitetin këtu, nuk kam has në njeri që të ketë një germë të keqe për Vehbiun. Baca Vehbi, mirë se ke ardhë në emisionin Fakte e mirë se të gjej në odën tonë në Skënderaj. Mirë se ke ardhë ti këtu. Kur kam bisedu me njerëz të Drenicës, shumica më kanë thonë, kur ka me qenë Vehbiu? Pa me dashtë me të ngarku në fillim, vendlindja jote është Polac, apo jo? Po, Polaci. Dhe kur themi Polac, neve na shkon ndërmend një emën, i një intelektuali dhe një luftari historik që quhet Hasan Prishtina. Çka mundesh me na thonën për prejardhjen e Hasan Prishtinës? Unë e kom lexu atë librin e Tahir Avdylit, edhe kom lexu edhe literaturë tjetër rreth tij, po unë kisha thonë vetëm fjalë që i ka lënë ai vetë. Jam i fshatit Polac, i damë një zjarri me fshatin Berishë. Pos asaj, Më ka ra me nejt, Rexhep Veliqi ka qenë kurir i tij, edhe ka rrëfy vazhdimisht se Hasani është i Polacit, se është i familjes Veliaj tash aty nuk ka dilema. Se ka qenë intelektual i madh, mo e thujnë të gjithë, një zërit, edhe e kom pa edhe vendin ku ka pi kafe në Selanik. E kom pa venin ku bo atentati, po shpesh e thoshte Rugova, dosjen s'na e dhanë kurrë grekët. E këtu pse thojnë një jo, një jo, këtu janë gjithë të ne. Mu ndërlidh me këtë që po thu, që çështja e përkatësisë tine marrin turr njerëz me përvetësue, po. unë e kom një farë komunikimi pak me humor me një intelektual të madh që ju duhet ta njihni që është ambasadori i parë në Amerikë, Avni Spahiu, po. me të cilin ne kemi bashkëpunu gjatë dhe e kam mik të ngushtë. Ne hahemi, kogja shtyhemi me to, se unë e thom Hasan Prishtina i takon Vushtrrisë, ai thot jo është i Drenicës, por këtë e bojmë me, me shaka, sepse po. aktivitetin dhe veprimtarinë kryesisht e ka zhvillu në Vushtri. E po. ditë, por si prejardhje, po. Po. Kjo është ma se e vërtetë edhe pse, po. siç po thuni ju, pak burimet çalojnë këtë aspekt. Vehbi deshta të pys prej luftës dytë botnore, siç dihet një farë dogme e tani mund t'i themi e komunizmit e një farë bashkim vllaznimi e po luftojnë kundër gjermanëve e italianëve Tek shqiptarët është pa që është dogmë edhe edhe i ka kushtue shumë me të madhe dhe këtu në farë mënyre ka atë çerdhen rebelimi, le të themi, i njerëzve. Edhe baba juj ka qenë formacione të tilla edhe bashkëpunëtori i Shaban Polluzhës. Çka mundesh me veçu edhe këtë korrelacion mes të luftës të bame, domethonë, dhe daljes në skenë të një grupi jo të vogël që quhet Lufta e Shaban Polluzhës. Mendoj për herë të parë diku 12.000 njerëz që janë rreshtu mas një njeri, ka qenë lufta e Shaban Polluzhës. Edhe kom dëgju edhe prej babe, edhe që kom lexu, baba ka qenë anëtar i shtabit, Shaban Polluzhës, edhe këto se ai ka qenë, ajo ka qenë një revolt. Ajo ka qenë kundër atyne që Në ato momente kanë vra, kanë, ja kanë vra Zukës vllaun, ka shkon me, me blu. Axhën tonë. Axhën tonë, e kanë vra vetë dytin. Edhe është interesant, në atë ditë ka qenë Fadili Kahman fjalë. fjalim. Fadil Hoxha. Fadil Hoxha në Skënderaj. Një Sadri Xani ka qenë si udhëheqës i fshatit. Jo ndo xanë tjera atje, jo këta tunt, po ai ka qenë shumë, shumë i kthjellët. Edhe shkon e dan turmën e i afrohet, thot Fadil, ti po flet tu për vllaznim bashkim, dy vetë t'katunit tem qe sa i vranë, ka shkojnë me blu në mulli. Kështu ka qenë. Edhe ai revoltohet, e nxjerr revolen, thot, unë tash me ty ke me shku që sa e vërtet ty kam me t'hedh plumbin Lul Ballit. Edhe qashtu janë nisë, janë shku, i kanë gjetë të vramë e të masakrum. Një Kabash edhe Xheladinin, babën, vllaun e Zukës. E tani, sa janë vra rreth lumi e sa ka, kanë mytë thojnë me çekiç e çka jo, gjitha këto e kanë bo atë revoltë. E ata kanë dashtë me i vu epitete ndryshme, jo kanë bashkëpunu me fashizmin, jo këto. Kjo ka qenë revoltë kundër atyre që kanë bo vazhdimisht dhunë në këtë popull. Baca Vebi, simbas njohurive tua, edhe ndëgjumeve, tu qenë edhe një pinjoll i xanve me një prejardhje çfarë e thamë ne, A ka pas përkrahje prej popullatës lufta e Shaban Polluzhës? Po si, po mos 12.000 vetë nuk ishin bashku aty, po mos të kishte popullatë. Edhe një farë forme ka qenë i vetmi shpëtim, se tjerët i kanë vra, aty ata edhe kanë dalë me mbrojt vendin, po edhe vetveten një farë forme. E di si tregonin e kom marrë edhe djalin me veti, s'ka guxu me lonë n'shpi. Edhe tri kështu kanë shku mas tyne. Ajo ka qenë një organizim, ka qenë një rezistencë, jo shumë e gjatë, po kundra një, një shteti e kundra tani Të tjerët na kanë klasifikue jo mirë, na kanë qitë në krahun e fashizmit, kështu që dihet tani fati. Kjo, a ma tepër, si me thonë, ka qenë reagim i grupit për shkak të padrejtësive që ju bënin shqiptarëve dhe vrasjeve të fshefta e, e torturave të paspjegume dhe torturave përmasave të mëdha, apo këtu zë vend pak edhe ai refuzimi i tyre për të shku në grupe për në luftat në Srem e ku ta di unë, ku aty është pa një rebelim edhe një refuzim, që në po. fillim po. është nashta nuk ka qenë i ashpër shumë, po ma vonë, domethonë ka qenë refuzim deri në përmasa të kundërshtimit edhe edhe me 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 pushkë, si thonë. Po edhe ajo dhe të dyjat kanë qenë. Nuk i kanë besu këta me shku dikun në Srem e atje me bo lufta e me i lon këtu fëmin në dorë të partizanëve që kryesisht ishin çetnik, po të veshur e kanë qitë ka një yll. Siç rasti fjala vjen e Tivarit. Po, e Tivarit, masakër, po. Ku, po. Ku në mes tjerave ka qenë edhe një njeri që e njohim ne bashkë, po, që tani nuk jeton, po, Sylë Kotorri, Sylë Hajrizi. Ka qenë, po, ka qenë. Një, një njeri pa kompromis, po. bashkëpunëtor i afërt i Shaban Polluzhës, po edhe një përjetues i masakrës së Tivarit. Po, po, po. Vebi, dalëngadalë, po vim mas luftës dytë botnore, një farë dogme, siç e thamë, bashkim vllaznimit edhe që proletarët tonë po bashkohen me hajde de, me drejta, e më the thash, Megjithatë shqiptarëve zullumi nuk ju ndal, me akcione shumë barbare të memorandumeve të mëdha sërbe për shpërnguljen e shqiptarëve, kryesisht në Turqi në atë kohë, pastaj aksioni i armëve, lufta me Rankoviqin dhe vrasjet misterioze ndaj shqiptarëve të shkaktuar nga këto shërbime, në përgjithësi deri në vitin 68 një revoltë e studentëve të Prishtinës dhe popullatës në përgjithësi. Çka mundesh me si e spjegon këtë farë situate tash ne ere luftume, po luftojmë bashkë për drejta të barabarta, në anën tjetër shqiptarët prapë po maltretohen shqiptarëve s'u ipen të drejtat e tjera. Po, na ranë me po na për, për këti rrafshi edhe edhe ato rrafshe tjera që s'i kemi përjetu se këta gjithë kishin bashkëjetu në Jugosllavi me hile, si populli ma i marrë, është fjala për popullin sërb, ishin pas organizu tinzisht, kur lexum se në ushtri e në sigurim brendshëm e. Mbi 70-80 për qind i kishin pas njerëz të vet, i kishin pas mashtru edhe tjerët, jo veç neve. Neve zaten s'kanë mujtë me na mashtru, po na s'kemi pas ma shumë kaçik, kështu që thuhet. E tani, krejt u shpërfaq kjo, në fund, qëllimi i tyne ka qenë dhe me shfaros, se jo veç me dominu mbi të tjerët, po me shfaros si ndodhen rastet në Bosnë, besa të na shumë masakra, e u panë qartë çfarë tendencash, çfarë qëllimesh. Na s'kemi qenë shumë plasum as jashtë, ndërkombëtarisht, deri vonë s'ka ditë kush o Kosova, edhe ushtarë na pytshin, a je makedonas ti a çka je, edhe kanë shfrytëzu këta, gjitha këto i kanë shfrytëzu. Dhe dalngadalë po vijmë deri tek ndrimet e Kushtetutës, amandamenteve të vitit 1974, ku në një farë mënyre Kosova merr një autonomi të avancuar, me kogja disa atribute të një ekuivalence me republikat tjera. Edhe prej kësaj distance kohore konsiderohet një republikë pothuj e njëjtë veç emnin që nuk i ke. Si e vlerëson në përgjithësi punën, performancën e qasaj nomenklature udhëheqje shqiptare të kohës? A mendon se ata kanë bo mjaftueshëm në një situatë edhe në qatë mbretni që o qujtë, ish Jugosllavi në përgjithësi. Ku e kanë vendin udhëheqësat me selektivitet, se tash edhe në mesin e, e tyre ka pas si edhe asi, po sido që t'jetë në përgjithësi, si një intelektual, qysh e vlerëson qatë performancë të shqiptarëve në qato ingranazhat shtetnore të ish Jugosllavisë, ty marrë parasysh, domethonë edhe këtë metamorfim deri në ndrimet kushtetuese vitit 1974. Besoj se ka pas prej tyre, prej udhëheqësve fjala shqiptarë, se shumica janë ka shqiptarë, ka pas prej tyre që s'kanë mund ma shumë, ata edhe i panë e i heqën, e sollën tjerë ma, ma lojal që ishin, deri te ata që u bënën krejt kameleon, po nuk muj me i gjyku fort prej këtij rrafshi se Kanë pas interesant taktikë, kogja të çuditshme. M'pat ra rasti me lexu, kem pas lexu me Xhaferin e me një intervistë dhonë Asit, Mahmut Bakallit, thot kur ndodhën 81-shin, parën telefonatë e kum bo me Cimmermanin. Edhe aty prej asoj interviste e pashë, thot, ata janë të interesum me runu me jau marrë autonominë, se Pas Titos nuk do të ketë Jugosllavi, e thot Kosova i ka pas do ingerenca të shtetit, bile thot jo federal, po konfederal, pej tij e kum mësu se konsenzus veç aty ka. Do të thot, të ka dhonë diçka, s'ti ka dhonë krejt, edhe vështirë ka, e kanë pas edhe me taktizu. Një pjesë kanë qëndru, po ata që qëndrunin rrunë, tjerë tani erdhën Si i dimë kështu me emna që shkenë. A ndan mendimin që megjithatë shqiptarët në përgjithësi këtë periudhë e kanë shfrytëzu maksimalisht edhe në një farë mënyre kryesisht në çashtje të shkollimit dhe të avancimit përgjithësi është pak një farë ekuivalence për kohën me rilindje, një farë rilindje e dytë kombëtare e shqiptarëve të Kosovës? Shumë e drejtë. Se Kjo, kjo ka qenë një lulëzim, kjo ka qenë bash një, një, një renesansë për shqiptarët e Kosovës. Hapja e Universitetit të Prishtinës, se kemi shku në n'Ulqin edhe para kësaj kohe, pastaj edhe masi që lulëzoi kjo në Kosovë, kjo periudhë, ka pas ndryshim të madh përpara me i folë shqip, si me ra krye ju doke. Tani masanej u hapen shkolla, e di sa ka hjek Bahri Brisku, ai gazetari, me hap shkollën. Kom qenë bashkë me Xhafer Murtezin, ushtar, kemi shku një fshat Bojan, kemi lyp vinë, qashtu... Ku ka qenë ky fshat? Afër Tetovës. Në Maqedoni. Maqedoni, Ai t'i qiti sytë, tha nuk jam unë, unë jam turk, s'maj ven, s'maj vinë, se ja thojshim herë ato, herë ato. Edhe një djalë na ka përcjell aty, thotë, vetëm unë jam me shkollë të mesme këtu në katun, tonë medreze shkujnë. Universiteti i Prishtinës ka bo. ringjallje, ri, kthesë të madhe, ka bo rilindje edhe te shqiptarët e Malit Zi, ata që janë met tash, edhe në Maqedoni. Zaten edhe qato i kem hala diçka të mrrime, ma të mos kemi mujtë me mrri, ato me mohu nuk ban. Dhe ajo që dihet se edhe në këtë periudhë filloi intensifikimi i komunikimeve me Shqipërinë, në përgjithësi të munguara me, me vite, po, po, me këmbim të themi aseteve intelektuale, profesorët e kuptim të po, po, argëtimit të sportit, të koncerteve, më the tash. A mendon se krejt ky zhvillim i hovshëm i shqiptarëve në përgjithësi, tu marrë parasysh që mas luftës dytë botnore, pa ca vebin gishta janë konë njerëz që kanë ditë shkrim lexim, apo jo? Po. Shumica kanë po, qenë po, analfabet, po, kështu. qysh jo. Dhe ti, tash me një vrull shumë të madh në çështje të shkollimit, a mendon se krejt kjo kur të mirët ju pengoi shumë qarqeve serbe, dhe Sigurisht. sidomos akademikëve që ishin domethënë arkitektë të, të, të shfarosjes shqiptarëve, dhe në një farë mënyre ngjarjet e vitit 1981, protesta, demonstrata me plot të drejtë Po. dhe një shpërthim i, i jashtëzakonshëm përgjithësi i gjithë popullatës, që në një mënyrë aparati kryesisht serb edhe në atë farë ish Jugosllavie, se ata kryesisht dominonin, e shfrytëzuan si pretekst mandej për segregacion, për marrje të drejtave të shqiptarëve, për largim nga puna edhe siç dihet deri në vitin 89 ndrimet kushtetuese. Cili është vlerësimi yt? Ba ajo periudha e hovshme, veç koncertet që vinin e sa çfarë jehone bojnë për salla gati Me Shqipëri. Me Shqipëri, po koncertet, dorën zemër, ne e pamë si ka muzikë shqipe të mirëfillt. Kanë pas nis njerëzit e ngojshin Çoliqin e çka Po, jo. Zdravko Çeliqin. Po, ajo u kon kthesë e madhe. Gjitha këtu ata i kanë vrejt, ka dal dal. Tyne pastaj kjo revolta, demonstratat të të nishin këtu, karakterin patriotik deri në skejt, po ata e shfrytzuan. E shfrytzuan që si pretekst, pastaj për me ne marrë, me ne ndryshu kushtetutën. E qitën popull, mendojshin se po e, e bindin popullin. Po kanë has në rezistencë çdo kun deri edhe nëpër fshatrat. Po flasim për vitin 1989. Po. Ndrimet kushtetuese. Po, po. Po, që ato lidhen krejt. Populli si popull e dha aprovimin e vet. E dinin çka po ndodh, po pastaj e përdorën forcën. Forcën. E di, sigurisht e din edhe ti, është bo gabim tani me kuvendin. Profesori Fehmi shpesh e thoshte, ka qenë Profesor Fehmi Agani. Agani, po, ka qenë vështirë t'i bindesh të hujt se e ka çu dorën delegati për frikë. Edhe kështu rrodhën gjanat. Dhe në përgjithësi humbi ajo autonomi që e kishim me Po. dhunë, me tankse. Me tankse. Shqiptarët u larguan nga puna masovikisht. Fenomenet eh, misterioze që edhe sot ende janë të pazbuluara në hollësi dhe të pa shpjeguara, zbërthyra e dënuara çështja e helmimit të nxënësve kryesisht shqiptarë, trive, shkolla që është helmimi i tyre, në përgjithësi një hegjemoni edhe një segregacion edhe një dhunë e paparë, e manifestuar me protestat shqiptarëve, me plagosje, me vrasje, me burgosje e tjera tjera, deri edhe në një margaritar të madh që quhet homogenitet, si asnjëherë më parë në histori të shqiptarëve, me disa fenomene edhe të mira në rrethana të tilla siç ishte lëvizja e pajtimit të gjaqeve, tu fillu ma herët edhe prej protestës minatorëve kryesisht Trepçës e të tjerë, lind një lëvizje e re me një tregermsh e prirë me një njeri të brisht, vital, me do flokë të paartikuluara, i panjohur në popullatë deri në masë duhun, emrin e ka Ibrahim Rugova. Qysh shpjegohet ky homogenitet në përgjithësi dhe besim ndaj një njeriu që s'kishte televizion, s'kishte ushtri, s'kishte polici, nuk kishte mekanizma, nuk kishte automjete për transport, s'kishte pare, lek s'kishte, veç të drejtën e kishe në anën e tij, edhe që e karizmë e tij, qysh i besoi popullata dhe kryesisht popullata e Kosovës mas shumti në Drenicë. Dhe unë shpesh herë them, mas shumti që kanë respektu, bile bile kjo edhe tani në momentin kur po flasim ekziston, Rugovën e kanë vlerësu, respektu, dasht, plest e Drenicës. Qysh spjegohet kjo, Vebi? Je protagonist i kësaj kohe. Për Rugovën, me fol me, me ditë të tëra është pak, po lexova Malcolmin, histori shqiptare. Po, historia e shkurt, Noel Malcolm. Po, çka më preku aty, çka më shtini me mendu prapë për Rugovën. Lidhjen e Prizrenit, thot, nuk e kanë vlerësue perëndimi. Bile kanë shkru shtypi se aty po e majnë një, një, një lëvizje, një lidhje turqit, emrat krejt turq. Kur asnjëherë s'e men, s'e kisha mendu atë. Me këtë aty shkrun Edi Durhami se këta janë shqiptarë, nuk janë turq. Thot kjo shkoi se ato kanë bo turqit, ajo është pjellë e turqve. Çka u m'asocioi tani te Rugova? Mu më shkojke kajherë nerva, papa e katedralja, pa ajo kish qenë thembra e Akilit për ne në perëndim. Ai ka dit, e ka studiu Pjetër Bogdanin, Ta ka maru katedralen, ka shku bo miqësi me, me papën, edhe merita me e madhe e tij se këtë popull e ka orientu pro perëndimit, që e thot Naimi o dritë që lind andej nga perëndon. Ka qenë një homogenitet edhe një rreshtim Që asnjëherë s'besoj që arrihet ajo. Dhe kjo e paraprirë në komunën e Skenderajt me një aktivitet edhe le të themi formal të një organizimi që ajo për shkak të standardeve u cilësua si një parti politike, po megjithatë ishte karakterit edhe përmasat lëvizjes, Por i kishte të shpërndamë, domethonë, strukturën e saj prej kryesisë qendrore, degëve të LDK-së, nëndegëve, aktiveve, tjera, tjera, që nuk kanë munguar iniciativat të cilën ndër të parat ka qenë edhe Skenderaj, ku ti ke qenë në këshillin nismëtar, së bashku me Xhafer Murtezajn, Fadil Gecin, Idriz Rrecin, pastaj Hamzë Jasharin. Hamzë Jasharin, për po. mos me harru në këshill nismëtar, Emin Dajakun, po. e të tjerë, ndoshta edhe ndonjë po. që tani s'po më kujtohet. Qysh e shpjegoni si dëshmitar i kohës, domethonë, qatë vullnet edhe qatë përkushtim që se ju pa i besu kryesisë qendrore dhe LDK-së dhe Ibrahim Rugovës nuk kishit marrë me këto gjana. Mm. Po. Shpjegohet ky, kjo ndërlidhje, ky besim, se për një kohë të shkurt, domethonë, po. u shpardallu lidhja komunistëve, u gjunë librezat dhe në, edhe të lidhjes socialiste të popullit punues, që ishte çdo i punësum ishte në këtë farë lidhje të kalum në lidhjen demokratike të Kosovës. Po rreshtimi pas Rugovës për intelektual nuk ishte problem, po edhe popullata kështu, sidomos mbajtja e asaj mbledhjes të famshme të shoqatës shkrimtarëve, ky atëherë ish kryetari i shoqatës shkrimtarëve, aty u thynë shtizat për herë të parë, edhe u, u tregun kahjet, po pse ishte modestia e tij edhe ja u dha referatet kryesore të tjerëve, ai ka qenë i tillë, po megjithatë populli e, e pa se është një trim i urtë, një njeri i mençur, edhe u rreshtun, u rreshtun me shumë të drejtë. Ky dy komponente i kishte, diti ta përvetësoj masën e popullin, po diti ta plasoj Atë që e kërkonte edhe kërkesën e popullit, gjendjen e popullit, edhe atje ku duhet në perëndim. E di një herë, i kanë thonë pse s'po shkoni në Greqi, se Greqia pengonte, atëherë ishte kogja aktive, thotë jo, na duhet ta bëjmë punën mirë me atë që edhe Greqia duhet ta ndëgjojë tani. Kish fjalën gjithë për Shtetet e Bashkuara, edhe shtetet tjera të fuqishme. E përmende Hamzë Jasharin. Për shkak të figurës tij dhe madhështisë së figurës tij në kohën e mëvonshme në përgjithësi, publikut i intereson ky angazhim duke qenë, domethonë, dëshmitar i gjallë. Qysh shpjegohet, domethonë, tani përkushtimi i vetë Hamzës në Lidhjen Demokratike në fillim? Po, se Hamza edhe shumë të tjerë. Janë angazhu, në atë kohë ishte lëvizje kjo. E ishte e vetmja, thuja. Ai edhe, edhe pasi që u zgjedh kryesia, ka vazhdu me aktivitete, ka ardhë vazhdimisht, derisa tani kaloi në rezistencë tjetër. Po thuhet se ka kalu në partinë republikane sepse e ka pas po. në status çashtjen e luftës. Po. Disa eksponentë këtë e kanë thonë kështu, por megjithatë Lidhja Demokratike e Kosovës si parti tani me status e program, ku çashtja e dimensionit partiak ka qenë veç një pjesë e Lidhjes Demokratike, se siç e the ti, ajo ka qenë lëvizje, nuk i kanë mungue komisionet e mëdha jo. për arsim, shëndetësi, kulturë, po. sport, solidaritet, financa dhe ai për siguri, që i bie se edhe lufta nuk ka qenë e pa parashikume ose e mohume në përgjithësi në projektin e jo. LDK-së dhe Ibrahim Rugovës, apo jo? Jo, nuk ka qenë, jo, nuk ka qenë. Jo, mre, kanë qenë të formume tani do, do këshilla për mbrojtje, kanë qenë edhe nëpër, nëpër fshata do për vëzhgim e çka jo. Po, kur ke fjala te Hamza, ai pastaj i do shpejt, kaloi n'anën e rezistencës aktive, Po megjithatë, gjithherë i kemi mbajt lidhjet, na kemi shku mbas çdo sulmi që është që ka ndodhur aty. Bile Idrizi ka pas kontakte të vazhdueshme. Ata kanë qenë të të gjithëve. Edhe ata kanë kanë luftu jo për parti, jo për për teke parciale, po për ato përgjithshme kombëtare shqiptare. Në përgjithësi, ky aktivitet është manifestu në jetën e përditshme me një moral fillimisht patriotik që njerëzit e dinin që po punojnë për vetveten e për popullin e për çlirim e ku ta di unë. Ka ekzistu edhe jeta normale edhe dita ose ditët e përditshme që nënkuptojnë jetë, që nënkuptojnë lëvizje, ushqim, sheti, po. argëtim, Krejt këto nën petkun e një atdhedashurie. Në komunën e Skenderajt ku ke qenë një nga krerët udhëheqës, le të themi, të kësaj lëvizje, qysh spjegohet, domethënë, edhe për një njeri të kohës prezente dhe për një të ri që me e kuptu sakt qysh ka funksionu ky aparat në përgjithësi në aspektin, le të fillojmë prej aspektit financiar. Po në fillim krejt I kishëm disa vetura, si unë, Xhaferi, Fadili, në aktivitete kemi shku me vetura tona, me shpenzimet tona. Ndonjëherë kur ka ardhë ndonjë prej mërgate ose dikush që kish pak ma shumë, ka ofru ndonjë makinë, ndonjë benzin për makinë, e tek vonë tani kanë ardhë këto që janë mbledhë 3% këtu Këto pastaj janë ba si institucion, o këshilli për financa ka qenë, me faktura, me sa kanë marrë, qysh kanë marrë. Ka kanë ardhë paret për me jetu shqiptarët, nuk kanë qenë për puna, nuk kanë pas të ardhuna tjera, kryesisht për këta që kanë pas çashtjen e bukës, i kanë ndihmue qaj komision edhe i Nënës Tereze, po, i LDK-s po, për, po. për solidaritet, por ka kanë ardhë, fonde s'kem pas, prej jashtit, shtetet s'na kanë ndihmu me fonde, po flas për në fillim. Ka kanë ardhë lekt, rrjedha e lekëve? Në fillim, qëto këshillat që kanë për ndihma, Nënë Tereza që përmende, Këta e kanë majtë edhe shyqyr i kanë dhonë. Po, familja ndër familja familjes. Ndër po, ka qenë shumë i suksesshëm ai rasti kanë ardhur. Edhe prej prej Maqedonisë, edhe prej Maqedonisë kanë ardhur. E di unë i kom çu një herë nuk ish Muharremi, se ai ka pas tu. Muharrem Dërguti ka pas këtë si si kryetar komisioni ka qenë. I kom çu do prej një fshati të Gjakovës, edhe njëni në fund Në atë familje ku shkum na, e shpia një me dukej e mirë, po ata kishin met pa t'ardhna, po i lutën me cigare, me kafe, atë, njëni prej tyne tha, unë e shes bishtat sakicë, po i kum bo 100 marka me i pru këtu. Do të Edhe mërgata ka ndihmu shumë. Edhe mërgata ka, ka ndihmu, po tani ka ardhë ai organizimi i tre Këshillit për financim, për financim, po, 3%. 3%, Edhe mrenda në Kosovë, po, po edhe jashtë. Edhe mrenda, s'ishim shumë i ngushtu njerëzit. Pak, që ata që kanë po? Ska, po, qa, qa kanë pas. me dhonë mësim, po. edhe me marrë një kompenzim 20-30 marka, 50 marka, po. për to ti ki pague 3%. Po, po, qashtu. Që do të thotë kështu ka financue. Kemi shkue dy herë, kemi majtë një mbledhje me Xhaferin, me shofera, me na i bajt mësust pa pare. Ka qenë një organizim i paparë, edhe ata Ku ish që nuk e kish një një epror, një pronar të autobusit të keq, e bëjshin me shumë dëshirë. Baca Vebi, keni ndihmu dhe e spjegum krejt mënyrën e rrjedhën e krejt. Kryesisht çashtja ka qenë edhe mbijetesës edhe bukës të gojës. Sot që po flasim këtu, a e ki ndërgjegjen e pastër, ti vetë personalisht, që në komunën tonde ku ka ku ke operu ti në një farë mënyre në komunë, me komisionin për ndihma e solidaritet, nuk keni lonë njeri ose familje që ka hjek për bukën e gojës. Besoj se ashtu është. Asnjë njeri nuk ka hjek. Se nëse na s'kemi mujt me i dalë n'ndihmë, ka ardhë dikush, ka pyt, a ka dikush që nuk ka, i kemi thonë shko te filani se Ai nuk ka. Po ka ndodhë edhe tjetra. E di që kanë thirrë Hamit, aty kom qenë Jasharin, babën e këtij Musës e Sahitit. Hajde merre një thes miell, se ja dishin gjendjen, jem në mal, jo tha, unë kam edhe gjysë thesi, jepnja dikuj që s'ka hiç. Merre mend. Po. Hamit Jashari, po. baba i po. Musë dhe Sahit Jashari. Aty kom qenë kur i ka thonë, Muharrem Dërgutit. Ai e ka thirrë. dikujt tjetër se unë, se unë e kam edhe gjysë thesi. Po. Kjo flet shumë. Po. Dhe po flasim për një hero po. që me bashkëshortet po. vet, po, po, me Salën, bro, po, edhe 13 anëtarë të po, familjes heroikisht po. binë kullën e tyre. Ever since the ancient time when peace only reigned, we have loved and we love still all the people of goodwill. In my lovely motherland, We sang songs of life and joy. happiness had no end for no girl and for no boy. Happiness had no end. Epopeja e Prekazit, ballafaqimin e parë e patën në këtë shtëpi këtu, në këtë kullë, ku heroikisht ranë 15 njerëz në krye me Hamit dhe Salë Jasharin, dy njerëz që simbolizojnë prindrimin e atyre të cilët dhanë jetën, të cilët nuk u viktimizuan, por luftuan ballë për ballë në mënyrë jo të barabartë, të marrë parasysh krejt atë që aplikoi policia dhe ushtria serbe në këtë lagje dhe në këtë fshat në 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. Në këtë vend këtu, në këtë kullë këtu, takohet heroizmi, atdhedashuria, vendosshmëria e këtyne njerëzve, të cilët asnjëherë nuk u viktimizuan, por luftuan si trima për atë që sot ne po e gëzojmë. Hamit dhe Salë Jashari janë të zotët e shtëpisë, të cilët së bashku me 13 njerëz, burra e gra të tjerë, luftuan heroikisht karshi forcave barbare serbe. Këtu u prek ndërgjegja e vrarë botës. Këtu në këtë kullë sot ndeshet ndërgjegja, atdhedashuria, Trimëria, vendosshmëria dhe morali njerëzor, i cili preku ndërgjegjen e krejt botës dhe njerëzimit në një heroizëm të paparë në rruzull tokësor, ku gra, fëmijë, pleq e plaka u sakrifikuan dhe luftuan dhe ndërtuan një platformë për çlirimin e Kosovës, që ne sot po e gëzojmë. Lavdi veprës, heroizmit dhe luftës së tyre. Krahas, domethonë, shkollimit e sportit e kulturës, ka qenë edhe, edhe dimenzioni i informimit. Po. Dhe në përgjithësi në bazë kalkulimeve, rreth 5.000 njerëz në Kosovë kanë qenë të angazhum nga Këshilli për Mbrojtjen e Lirive dhe Drejtave të Njeriut, nga komisionet për informim të Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe organizmave tjere njerëzve, krejt ku ta di unë, 5.000 njerëz e kanë mbulu informimin. Dhe unë shpesh herë e thom, nëse në një vend atje në Turiqevc një shuplakë e ka dhonë një polic, për dy orë këshilli i sigurimit e ka kuptue, në kuptim të rrjedhës së informatës. Tu marrë parasysh teknologjinë e kohës, po. goxha të munguar po, për kohën kur po flasim. Por këtu kanë punue. Ata telefona që kanë qenë e faksa të mundshëm, kanë punue sistemi me kurira e me dërgim të informatave të shkruara, dhe përgjithësi kjo e ka mbulue informimin. Qysh mundesh, çka mundesh me thonë rreth kësaj, qysh spjegohet sot, qysh me bind një të ri që kjo ka funksionu? Për çdo mbledhje që shkojshin, çojshin edhe informata, e kem pas këshillin për informim. Përpos kësaj, kanë qenë kuadër të LDK-së dhe disa komisione të ashtuquajtura për mbrojtje, vetëmbrojtje, siguri, vëzhgim e tjera e tjera. Po. Të cilët në një farë forme e kanë përcjell gjendjen, situatën. Ata s'kanë qenë të armatosun e s'ka pas jo. regjistra ka pas të përfshirjes në rast po. të lufte ku ta di unë nëpër komuna të ndryshme. Kanë qenë këto shtabet edhe dihet kush i ka mbulue tek qysh. Por megjithatë, ajo çka është pa janë konë disa kujdestarie ku ta di unë. Qysh mund m'u spjegue ky aspekt edhe a do të thotë kjo që megjithatë Lidhja Demokratike e Kosovës si parti Dhe si lëvizje në përgjithësi, në një farë mënyre ka qenë e vetëdijshme që një ditë mundet me ardhën edhe deri te lufta e armatosun, tu parapri me një postulat të Ibrahim Rugovës që pragu i shtëpisë duhet m'u mbrojt po. kur të vinë te dera s'ki dy dyrë për një krye. Cili është shpjegimi jot rreth kësaj? Po na kështu në ato anën e dukshme i organizum zatën kërkonin vetë nëpër nëndegë atje, u organizun me një vëzhgim, kryesisht, edhe kanë kujdestaru njerëzit, po na ishim të vetëdijshëm se ti dej të shkojsh me lajmëru çka po ndodh një blind të kalon 2-3 herë, po bile mos me qetë krejt gjumë, e di tani kanë funksionu, po nuk kam qenë në ato rrjedha se pak si ma sekrete edhe do komisione tjera, Pastaj edhe u burgosën tek ma vonë e ditëm që ka janë munduar në atë drejtim, po është ditë se ajo funi do të jetë i tillë, po. Dhe kur të jemi këtu në këtë temë dhe kur të jemi në këtë territor nuk mundemi pa e përmend edhe ngjarjen edhe në përgjithësi manifestimin e familjes Jashari në këtë realitet, duke e ditë se Kosova është e pushtume, e rrethume gjithandej me policë dhe ushtarë dhe ngjarjet e Prekazit tu fillu prej ngjarjeve të para, pastaj në vitin 91, në fund vitit 91, gjatë tyne situatave deri në vitin 1990, 1998, fillimisht në janar, pastaj Qirezi, Likoshani dhe Epopeja e Prekazit në përgjithësi. Çka mundesh në pika të shkurta rreth kësaj ngjarje dhe në një farë mënyre rolit t'juj, sepse megjithatë ju keni qenë udhëheqësa të këtij veni e këtij populli, në formën që keni qenë, sepse ne i kalum ato se ka qenë i organizum referendumi këtu në vitin 91, pastaj zgjedhjet presidenciale e parlamentare në vitin 1992, ku presidenti Rugova u zgjedh presidenti i Republikës, në përgjithësi, ku ka qenë vendi i njerëzve të aktivizum nëpër këto struktura, në përgjithësi, tu e ditë që roli i degës t'juj, tu fillue prej Idrizit e Xhaferit e Fadilit e ty e krejt tjerëve në përgjithësi, cili ka qenë aktiviteti dhe veprimtaria juj në raport me familjen Jashari dhe në përgjithësi Prekazin si ngjarje dhe si epope në fund? Prej rrethimit parë që ka ndodhë, që ka qenë 30 dhjetori po m'doket 90, na i nitëm krizmat, shkum menjëherë aty ku kishëm zyret, për me marrë detyra, çka me bo. Nuk vonoi shumë, erdh delegacioni pej qendrës, pej kryesisë LDK-së, në krye me profesorin Fehmi Agani, ka qenë Zenun Çela, ka qenë Zenel Kelmendi, Idriz Barani edhe Anton Kola. Erdhën, na thanë, Na po shkojmë po bisedojmë me ata policët aty, ju duhet të shkoni nëpër atje në mal ku janë barikadue edhe të bisedoni me ta. Bile në atë farë gjendje të zymtë, po i thom profesor, ruju se ata janë pisa, thot, thirre me megafon e ta marrin në kon, tha jo, Me qenë, tha unë, tha që më mashtroi edhe një polic, tha nuk isha këtu. Ah. Na boni me qesh. Po, ka qenë edhe kemi, profesor Agani. Kemi shku prej atij rasti, na shkum nëpër male, bisedum me njerëz, këta bisedun me, me atë farë komandanti çka ishe, tani gjithë kemi qenë kontakt me ta. Preksinoć u ranim jutarnjim časovima, ali još dok je mrak, oko 5 sati po ponoći, policija upala u selo Prekaze. Tom upadu je pružen otpor, dakle nastala je pucnjava. U akciji učestvovao veliki broj policije. Apsolutno nema opravdanje, nikakav upad u kući Za ponoći u zimi u ovom doblju, pogotovo kada ljudi ne znaju da li im se priprema polate. Edhe kemi kry punë ça kemi mund, kemi shku kemi bisedu me fshatarë, se ka pas edhe pyetje, pse kështu e pse kjo, gjithherë kemi ndiku në përkrahje, Bile në rrethimin e fundit kishin met do predha, ju drejtova Hamzës thash mos t'i prekun njerëzit tu, tha po a, a duhet me i nal na, tha jo, thash mirë e ki. Tani na menjëherë aty për aty improvizum do kujdestar me mos me i lanë se njerëzit pej kurreshtje, shka i ke prek e kqyr ke. Na pritshim gjithë me ardhë gazetar, gazetar të huj. Od kad sunce grije ovu zemlju mi smo ovde. Pa oni lažu, oni naprave historiju kako im njima treba. Ka pas edhe tendenca dhe në një farë mënyre kërkesa për familjen Jashari dhe eksponent kryesisht Hamzën e Ademin e ka qenë baca Shaban aty e krejt, që në një farë mënyre ata ta lëshojnë Kosovën. Janë përfol këto sende që ka pas një farë mënyre si si porosi që për shkak të qetësimit të situatës ata të mungojnë me prezencën e tyne për një kohë. Çka mundesh me thonë rreth kësaj? E di që ka pas, po kanë qenë të kota ato, ato ata nuk e kanë lshu shpinë, se jo Kosovën, ajo ka qenë e kotë, se ata kanë qenë të vendosun me shku ashtu si shkun. Kurrë nuk do ta lëshojmë këtë. Do t'i përgjigjemi me atë sa kem mundësi. Kem sopata të druve, kem s'kem ku shkojmë, i shifni sa fëmijë i kem këtu. Ku me i çu këta? Edhe Evropa t'i hap dyert për ne, ne nuk do ta lëshojmë këtë. Ne nuk e dimë çka ka ndodhur në palën serbe dhe kur t'i çelin ata dosjet edhe eventualisht na a kemi me kuptu ndoshta edhe kurrë në histori çka ka ndodhur në pjesën e tyne, le të themi në pasoja sepse aty është zhvillu një epope, një luftë dhe ajo që duhet të them është ajo pjesa mas 7 marsit, domethonë, që kanë qenë, domethonë, ato ritet e, e varrimit e tërhjekjes të kufomave, që kryesisht rolin kryesor i kanë pas njerëz të LDK-së, le të themi, njerëz të kohës, ty përfshi edhe emnat që dihet Zekirja Cana e njerëz të tjerë të ardhur e kanë ardhur arkivolët prej Gjakovës me zonjën Saraçi e me Aqif Shehun e ku ta di unë që dihen këto, po dhe edhe roli i juj këtu dhe sidomos i profesorit Xhafer Murtezaj në çashtje të menaxhimit të një situate të tmerrshme në ballafaqim me polici, diku diku ty ty përdor edhe strategji e mjeshtri daljes nga situata të caktume dhe kanë arrit në një mënyrë që kufomat t'i varrosin një herë, t'i zhvarrosin e t'i majnë që të kenë tretman çfarë duhet që për këto duhet një emision i posaçëm. Por që ka qenë njeri i involvum, domethonë, ku keni marrë pjesë të gjithë ju, po sidomos profesori Xhafer Murtezaj, që ka qenë aktiv në krejt këto në spjegimet e veta ma të tutjeshme. Çka mundesh prej kësaj distance kohore të sqarosh rreth këtij momenti? Po kanë bo një punë të mirë, edhe unë veç çka ka tregu Xhaferi, Xhafer Murtezaj, se nuk kam qenë, kanë kanë bo çmos që t'i rujnë kufomat, mos t'i lanë të varrosen në një varr masiv që s'kanë dashtë ata me i gju, po t'i varrosin secili në varr vetin, kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është aq e rëndësishme sa sot njerëzit mu një kushëri më ka pas thonë pak pa dek, ma du me i pas dy eshna, dy djemve, që ju kanë vra në Poklek, se me m'ardhë ata të gjallë, me më trokit në derë. Kjo është punë e madhe. Ah, me të vërtet kjo është shumë shumë e mirë. Filozofi e që domethonë ma qef kom mi gjetë dy, dy eshna të tyne si të vramë e po. të ramë heroikisht po. se sa ata të më kthehen të gjallë tani në derë. Veç dy eshna. Kjo është e padëgjuar. Po. Mu vetëm ka thonë Jupi, Jup Xoni, ai ka qenë kushëri, po ata dësheftë janë. I, shumë i afër Edem Nurës. Po, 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 po. Dy djemë ju kanë vra, kur mos ka ditë për ta. E, po, ani këta, kush kanë qenë, këta i kishin zhduk, ku bo punë e madhe. Plot janë me mija që s'gjenden edhe sot, kanë punu Xhaferi, kanë punu Anishaje, ka punu Hoxha, Anishaje Halimi, ka punu edhe Mllef Lloj Hoxha, kanë punu, po ka mjaftu që janë marrë foto, fotot e tyne, ajo gjendje e janë plasun, edhe ne kemi pas qitë në përkujtim nxënësve, se ka pas shumë nxënës aty, kemi pas qitë në gazetë. Baca Vebi, nuk muj me kalu një figurë pa i thonë dy tri fjalë dhe me me marrë një mendim prej teje për një njeri, një patriot, një atdhedashës dhe një veprimtar i madh dhe në një farë forme ja kem borxh veçantinë e tij në këtë bashkëbisedim tonin dhe ai është Idriz Rreci, që për shkaqe humanitare dhe shkaqe parimore ne nuk ende s'po na e men goja me thonë është nuk është i gjallë, po. ai njihet si i një rrëmbym dhe i grabitun në luftën e fundit, por që puna e tij, jehona e tij, familja e tij në përgjithësi paraqesin një aset të madh kombëtar në përgjithësi. Ti ke punu bashkë me të dhe po. me shokë tjerë në përgjithësi. Ça mundesh me veçu për Idriz Rrecin? Idrizi ka qenë një, një njeri shumë i veçantë. Ka qenë trim, trim i urtë, i qetë, ka qenë shumë bashkëpunus, ka qenë unifikus, edhe asgjë s'ka marrë pa pyte, pa qysh t'ja bojme, si t'ja bojme. Për fat mirë, pat mirëkuptim, e, e emërtun tash një park këtu që është shesh po. Idriz Rreci. Po. E bile familjarët mujnë kanë një vend ku me çu me vendos një lule. Në të vërtetë ajo është një vendim i mirë. Shumë një vendim i mirë. Qëlluar i komunës po, të Skenderajt po, që kanë bo, bo një punë e mirë. Idrizi përpos që ka qenë kryetar i LDK-s ka qenë i të gjithëve. Një herë ka ardhur më ka marrë këtu, hajde tha se më kanë thirrë me shku me bisedu diçka në shtab, e shkova, Në shtab të Ushtrisë Çlirimtare po, të Kosovës. Po, në Telushtak. Po. Edhe aty i tha Samiu tha deri në tre të natës vinë më pysin a të shkoj në UÇK i kom thonë shko. E di tha Samiu tha me ju pas thonë ju s'ishin ardhë që. Doshta me, me ta lidh me atë se ai ka qenë me dimenzione Çka është patriotike, s'ka pas kufi. Dhe ka qenë një balancues i madh dhe një balancues i madh dhe përfaqësues i unitetit të madh shumë, shumë. Edhe ka qenë një, një, një i pathyeshëm, një trim i paparë. Që kjo e rrëzon atë antagonizmin, le të themi, të konceptit e në përgjithësi doktrinës të luftës me një përcaktim edhe të kësaj lëvizje që quhet Lidhja Demokratike e Kosovës. Domethonë, unë mendoj, në bazë kësaj edhe ça po thu ti që Idriz Rreci është një shembull i unitetit dhe i sqarimit botëkuptimeve që tendenca ka qenë secili me kry punën e vet aty po. ku është. Po. Edhe krejt për një qëllim, që kjo po. ma s'mirti është manifestu në Drenicë. Po, po, po. Bash ajo qëndron, Idrizi ka qenë i të gjithëve, ka qenë i pathyshëm, ka qenë fjalë pak, ka qenë besnik, ka qenë bashkëpunëtor shumë i mirë, edhe vazhdimisht ka kërkue një unitet jo veç mrena partisë, po edhe me të tjerët. Ka kishte ka pak fërkime ato, ai dinte t'i menaxhonte ato mirë. Baca Vebi, du me të vet tash për disa figura edhe emna të caktum që unë do t'jau them veç emnin edhe të kisha lut një vlerësim tondin me ka dy fjalë për secilin. Sa ma shkurt. Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Figura më e madhe shqiptare, jo vetëm shqiptare. Kur kom lexu se kanë shku shtete tjera me kongën e tij si himn lufte, polakët, u s'di ça me thonë ma shumë. Një zëra se jo ka mbrojt krishterizmin, e ka mbrojt atdheun ma s'pari, ka mbrojt kulturën e ka mbrojt Evropën. Hyjnesha Dhe hyjnia e shqiptarëve, shenjtëresha Nana Tereze? Clintoni thotë i kom dhonë fjalën Nënë Terezës se do ta ndihmoj popullin tonë. Unë e cilësoj si pasuni kombëtare, një njeri të qëndresës dhe të sakrificës emnin e ka Baca Adem Demaçi. Ka qenë njeri i madh, ka qenë njeri i drejtë. Çka më ka pëlqy kur e pyetën një herë a do të shkrysh për gjakmarrjen, jo tha se e kom lexu Prillin e thyer. Është është njeri i madh ai kur e pranon atë. Një njeri i veçantë që unë po e quaj dijetar, emrin e ka Ibrahim Rugova. Unë nuk e kam dëgju, po dikush më tha për Clarkun, kur ja bënën tha edhe një pyetje në Hagë atje, pse s'keni intervenu në do vene që kanë pas kriza edhe ma të mëdha se në Kosovë, tha një prej fjalive ka thonë nuk e kanë pas një Rugovë, njeri i duhur në kohën e duhur. Hyjnia e shqiptarisë, familja Jashari në krye me kryekomandantin Adem Jashari. Unë nuk di që ka shembull kun në botë që dikush ka sakrifiku ma shumë për atdhe se kjo familje. Edhe aty edhe fëmija kanë qenë të frymëzum me patriotizëm. Ademi mbetet figurë edhe unifikuse, edhe figura më e madhe, jo veç e Kosovës, po kombëtare, e kohës të re. Baca Vebi, është edhe një figurë që po du me nda pak prej dimenzionit aktual, sepse në këto bashkëbisedime unë nuk flas për politikën e ditës, por megjithatë ai e ka një vend në edhe rrjedhat aktuale, po edhe në të ardhmen do të mbahet në mend me një veçanti. Është një djalë i ri me një garderobë të mbylltë, zakonisht me do këmisha të bardha e kravata që me do hapa të mëdhaj që kohëve të fundit kogja shumë po paraqitet edhe në media. Emrin e ka Albin Kurti. Mu nuk më pëlqe politika e tij. Që do të thotë? Që do të thotë na nuk guxojmë me, me as me menu se jo mu prish me, me shtetet që na kanë shpëtu. Cili është vlerësimi yt për veriun e Kosovës? Për veriun nuk është shtri sovraniteti tash. Sovraniteti u shtri atëherë kur janë qitë pikat doganore. E tash është përmisue diçka kjo ona ligjore me një, po me polici e me, me nuk, nuk kanë jetë gjatë ato. Mu s'më ka pëlqy hiç ajo për shembull me çu një kryetar komune atje me kacavjerr me lanë njerin edhe, edhe mu la në zyre, sa është ajo, m'u ka duk donkishoteske. Që tash prap, ato kthehen qysh kanë qenë. Nuk janë të mira format me përfitu poena në masë kështu me një pseudopatriotizëm. Rreth personaliteteve, pyetja jeme e fundit. Ka të bëjë me një njeri që për shumë kënd po është si. Befasi, një njeri me do qëndrime shumë radikale, që po prekun edhe ndër masa, përmasa globale në përgjithësi, me konotacion edhe të, të le të themi të prishjes drejtpeshimit, le të themi të në përgjithësi të civilizimit dhe dominimit të gjeostrategjisë, emrin e ka Donald Trump, presidenti i Amerikës. A i ki dy fjalë për të? Nuk di si jemi mësu na me kësi lidersh. Ishalla i del mirë. Po tash, thot, do të jetë keq për Anglinë që po bë marrëdhënie me Kinën, e unë do të shkoj në Kinë, do të bëj diqysh po më duket. Në raport me Kosovën edhe shqiptarët? Në raport me Kosovën njëherë mirë, unë kom pas frikë që na harro krejt, njëherë mirë, me pas një intelektual udhëheqës na, që din me shku me thonë tek e funit ta pagujmë bondsteel-in, veç mos e heq prej këtujt. S'di a kem. Baca Vebi, Zoti ta dhashtë shnetën, e faleminderit Edhe juve. shumë, në emën Me të nder qofsh. shikuesve e në emën të publikut, të falënderoj për aktivitetin edhe punën që e ke bo, që njihesh si një njeri i ndershëm, atdhedashës, patriot, trim, intelektual në komunën e Skenderajt po edhe në përgjithësi në botën shqiptare. Zoti të rujt edhe një herë edhe faleminderit ty dhe familjen tënde. Faleminderit shumë edhe juve. Zoti të rujt. Faleminderit. Këtu në kullën pas meje preket ndërgjegja, atdhedashuria, morali në përgjithësi njerëzor. Është rasti unik në rruzull tokësor që mban mend historia ku një familje sakrifikohet për pavarësinë e Kosovës. Këtu ndërtohet platforma e ushtrisë, e luftës, e betejës dhe shquhet me unicitet të veçantë në botë, si askund parë, asnjë popull nuk mban mend historia e njerëzimit që një familje e tërë bën qëndresë dhe nuk dorëzohet. Pleq, gra, fëmijë e të ri sakrifikohen duke luftuar për platformën e pavarësisë së Kosovës. Mu këtu në këtë kullë mbrapa meje ku në fakt ndeshet trimëria dhe jo azgenia e kryeheroit Adem Jashari dhe ku preket ndërgjegja e krejt botës dhe njerëzimit që pastaj me një sensibilizim intervenohet dhe mirret parasysh në përgjithësi kërkesa e tyre e sublimuar më tutje përmes akteve të mëtutjeshme. Pra këtu, në këtë kullë, në këtë shtëpi këtu, është ndërgjegja e njerëzimit e cila nuk la pa u prek dhe e cila u kurorëzua pastaj me një aktivitet të madh ndërkombëtar dhe Kosova arriti pavarësinë e saj. To më rënë nga pak, si tu, mirë ishim, të fala u kanë dhunë kush besim, të më kanë ngojnë së ato parimet, që jemi marrë vesh, besa besën, veç edhe vetëm një vdekje se tjetër s'ka në këtë jetë, Edhe një fjalë e mirë. Kemi dhonë që çka të ndodhë tonë së bashku do, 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 do të dhonë jetën dhe vetëm besa besën edhe një vdekje tjetër s'ka. Shikues të nderuar, ndoqët një bashkëbisedim që vlerësoj se ishte mjaft sqarues dhe i argumentuar me fakte, ashtu siç edhe i përket këtij emisioni që titullohet Fakte. Tek profesori Vebi Xani takoni intelektualiteti, solidariteti, patriotizmi dhe njerëzillëku, i pamunguar te ky njeri i urtë, fjalë pak dhe shembull i virtyteve njerëzore. Baca Vebi është edhe familjar i mrekullueshëm, i cili me bashkëshorten zonjën Mihrije Kanë një djalë që sot është doktor i njohur, zoti Zuk Xani dhe dy vajzat, zonjën Edona dhe doktor Albanën. Baca Vebi dhe zonja Mihrije tani janë edhe gjyshër të nipërve Lisi, Drini dhe Deti dhe mbesës Alba. Zoti i rujt fëmijët e botës dhe të familjes Xani. Në fund, falënderojmë profesorin tonë Vebi Xani për kontributet e tij për Kosovën, paç shnet dhe veç gëzime njeri i mirë, zoti Vebi Xani. Shikues të nderuar, me kaq po e përfundojmë edhe këtë emision tonë, duke ju rikujtuar emisionet Fakte që i keni në televizionin kombëtar KTV Kohavision dhe platformën Arta, çdo të shtunë në ora 21 dhe të nesërme në ora 17:15 reprizat dhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovcin. Krejt në fund falënderojmë Ujë Rugove, Vipa Chips, Fibulën, Lesna Ndërtimi dhe kompaninë Medika me në krye Ardianin dhe mikun tim Dami për përgatitjen e emisionit. Mirupafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Ujë Rugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medika.